Policia e Lezhës sekuestroi 25 kg marijuanë, ndërsa vuri në pranga organizatorin e trafikut të drogës dhe dy transportuesit. Operacioni i koduar Deltar çoi në pranga Besim Gashin, 47 vjeç, Sami Vatiajin, 41 vjeç, të dy nga Kosova, si dhe kreun e rrjetit Ilir Mark Vukaj, 41 vjeç, nga Lezhë. Sipas policisë, droga është kapur në kryqëzimin e Rilës, ajo ishte fshehur në një pjesë të modifikuar të makinës me të cilën udhëtonin dy kosovarët. Në kërkim u shpall pronari i servisit ku ishte përgatitur vendi i fshehtë. Policia dyshon se droga kishte si destinacion Kosovën. Blutë e Lezhës sekuestruan edhe 7 automjete luksose të cilat ishin në pronësi të arrestuarve. Ndërkohë, edhe në pikën kufitare të Kapshticës, policia sekuestroi rreth 3 kg cannabis sativa. Droga u gjetë braktisur në rrugën nacionale Bilisht-Kapshticë, e futur në dy çanta sportive.